Qoftë lëvduar Jezu Krishti, mirëmbrëma për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Juftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e premte, jemi në javën e 17 gjatë vitit. Psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O hy më eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdëti e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. O Zot, krijuesi i njeriut, që vendos çdo gjë vetëm, u jep urdhër të prodhoj dheut, zvaranikve e llojeve tegra. Që trupat të më dhenë sendesh të gjallë me gojë të urdhëruesit, që ti shërbejnë me rregull, ja dhe njeriut me urdhër. Mbaj larg shërptorve të tu, çdo gjë të papastri, ja të nënshtrohet ligjeve, ja të futën veprat mira. Jep çmimet e gëzimeve, jep shpërblimet e hireve, zgjidhi prangat e grindjes, forcolidhjet e paqes. Bëj o atë krejti drejti, dhe u birë baraz me atin, me shpirtin ngushëllimtar, sundues në të gjithë shekujt. Amen. Antifona e parë. Mashëro shpirtin o Zotë, sepse më katova kundër teje. Psalmi 41, urata e të sëmurit. I lumia e që e kujton e vojtarin, në ditë të vështirë, Zoti do të shpëtoj. Zoti do të ruaj, do të kërthëndez në jetë, të lumë do të bëjmë bitok, dhe zdo të lëshoj në duar të armiqve të vetë. Zoti do të qojnë di mbi shtratin e dhembjeve të ti, do të përtrish në sëmundjen e ti. Unë thash, ki më shirë për mua o Zotë, ma shëro shpirtin, sepse më katova kundër teje. Armiqët e mi flasin keq për mua, kur do të vdes e do t'i harrohet emri? Po edhe nëse vjen kush të më shoflet koci, në zemën mbledh pa udhësi, del për jashta e më vë në loj. Të gjithë armiqët e mi përshpëritin kundër meje së bashku e ma mendojnë të keqen, lëngat e madhe e ka kapur. Kë kap kjo sëmundje, aj më nuk qohet. Po dhe miku im në të cilin po ata shpres, që hëngri bukën time, u qua kundër meje. Por ti o Zot ki më shirë për mua, më shëra dhe unë do t'u akthej huan. Me këtë do t'a marvesh se më do, nëse nuk lejon të ngihet, armiku im në mua. E manxhe dorën për shkak të pafajsisime, dhe më lejon të ri në pranin tënde për amshim. Qoftë bekuar Zoti, hyi i Izraelit, prej amshimit në amshim, amen, amen. Lavdëti e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës, amen. Ma shëro shpirtin o Zot, sepse më katova kundër teje. Antifona e dytë. Hy i gjithësisë është me ne, strehim dhe shëlbim është Zoti ynë. Psalmi 46. Zoti është strehimi dhe fuqia e popullit të vet. Hy është për ne strehim dhe fuqi, ndihm gjithherë e gatshme në çdo vështirësi. Prandaj as do të tutemi edhe nëse lëkundet toka, dhe nëse malet do të kapërdihen nga deti, le të gjëmojnë e le të përzihen ujrat e ti, le të dridhen malet në furinë e ti. Rëket e lumi do të agëzojnë qytetin e hyjit, tendat e shenjta të të lartit Zot. Hyi është brenda, nuk do të trandet askur. Hyi ndimon herët në agim, uleretën popujt ranë mbretërit, bubulloj Zoti toka u shkri. Zoti ushtrive është me ne, strehimi ynë hyi i Jakobit. E janë e shikoni veprat e Zotit, mrekulli që i bëri ai për mbi dhe. Ndalon luftra deri në skajet e tokës, do t'i thyje i harqët, do t'i coptoj armët, mburojat në zjarë do t'i djekë. Ndaluni e shikni se unë jam hyji, i madhërueshëm mbi popuj, i madhërueshëm mbi tokë. Me ne është Zoti hyji ushtrive, strehimi ynë hyji Jakobit. Lavdëtit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës, amen. Hyji i gjithësisë është me ne, strehim dhe shëlbim është Zoti ynë. Antifona e tretë. Të gjitha kombe do të vinë e do të të adhurojnë o Zot. Kënga kraso librin e zbulesës kapitulli 15, himn adhurimi dhe lavdi.
Të më dha dhe të më dërrueshme janë veprat e tua, o Zot, hy, o i gjithë pushtetshëm. Të drejta dhe të vërteta janë udhët e tua, o mbreti i popujve. Kush të mos të druaj ti, o Zot, dhe kush të mos i lavdëroj emrin tënd? Ti vetmi je shenjti. Të gjitha kombe do të vinë dhe do të adhurojnë para teje. Sepse gjyqjet e tua u dëftuan të drejta. Laftjohati të birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Të gjitha kombe do të vinë e do të adhurojnë, o Zot. Leximi i shkurtër marr nga letra drejtuar Romakëve, kapitulli 15, rreshtat 1-3. Ne që jemi të fortë e kemi për detyrë të mbartim të metat e të ligjshtëve, e jo të kërkojmë çka neve na pëlqen. Secili prej nesh të mundohet i pëlqejë të afërmit të vet, për të mirën e tij që të përparoj në fe, sepse as Krishti nuk kërkoi të pëlqejë vetvetes, por sikurse është në shkrimin shenjt, sharjet e atyre që të shanin ty, ranë mbi mua. Përgjigje e shkurtër. Krishti na do, ai na liroj me gjakun e vet. Krishti na do, ai na liroj me gjakun e vet. Na bëri mbretëri dhe me shtar për hyjin ton. Ai na liroj me gjakun e vet. Lavdjohati të birit e shpirtit shenjt. Krishti na do, ai na liroj me gjakun e vet. Kënga ungjillore magnifikat, antifona, Zoti u ndihmoj bive të vetë duke sjellë ndërmend mëshirën. Kënga e Virgjës së Lumë si pas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej prohorit hyjit qëlbuesit im. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtoren e vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha brezni do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyi i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin shtohan. E të pasurit i nisi duar thatë. Undimoj Izraelit shërbëtorit të vetë, duke sjell në mend mëshirën, si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë jetës, amen. Zoti u ndihmoj bijve të vetë, duke sjell ndër mend mëshirën. Lutjet e besimtarve, bekuar qoftë hyi që më mirësi i plotëson dëshirat e skamnorve dhe të uriturit i mbush me të mira, ta thërasim plot me shpresë. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. O ati dhimbshëm, të lutemi për antarët e kishës, të cilët vuajn, udhëheqësit të cilëve është Krishti i kryqëzuar. Bëj që ta kushtojnë flinë e mbrëmjes. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Liroj të burgosurit, ktheja u dritën në syve të verbërve. Riafërve jushave dhe skamnorve, na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Jepu besimtarve të tu fuqinë nevojshme, që të mund t'i përballojnë sulmet e të keqit. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Me mirësin të ndëriafër nesh, kur të gjendemi në qastin e vdekjes. Bëj të qëndrojmë besnik ndajteje dhe të kalojmë në paqe prej kësaj bote. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Priju të vdekurve në dritën ku banon te, që ta shikojnë për gjithmonë fytyrën tënde. Na e trego, o Zot, mëshirën tënde. Aty ynë që je në qiell, u shenjtë roftë e mryt, ardhë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e sot, ne i falë faje tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos në lërë të bijem në të ndimë, por në liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hy, dina i jep shëlbimin dhe në dhuron bisi në shpirt, qiko me mirësi bitë dhe shurisate, të cilët besojnë në Krishtin, e në jep liri në vërtet dhe trashëgimin e amshuar në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Zotin a bekof në ruajt për qëto së keqe dhe në utheq në jetën e pasosur. Amen.